Personat që hanë hurma arabie duhet ta dëgjojnë këtë lajm. Hurmat kanë një spektër të vlerave shëndetësore dhe nuritative dhe për këtë arsye thuhet se është fruti më i shëndetshëm në planet. Gjithashtu, hurmat janë një burim i shkëlqyer i hekurit. Personat anemik duhet të hanë më shumë hurma sepse ato janë një burim i shkëlqyer i hekurit. Për 100 gram hurma do të gjeni 0.9 mg hekur, që është 11% e sasive të nevojshme ditore. Hurmat ndalojnë barkqitjen. Nëse vuani nga ky shqetësim, konsumoni hurma. Gjithashtu, nëse vuani nga jashtëqitja e fortë, në të njëjtën mënyrë konsumoni hurma. Hurmat ndihmojnë në rregullimin e peshës së trupit, ulin kolesterolin, forcojnë zemrën, ulin tensionin e zemrës, mbrojnë nga ataku në tru dhe rrisin qëndrueshmërinë tuaj në marrëdhënie.